Përshëndetje të dashur miq, po takuam përsëri në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot kemi zgjedhur një recetë të thjeshtë, tradicionale, festive, tullumba shumë të shijshëm që përgatiten shumë shpejt. Pra është një recetë shumë e thjeshtë. Përpërësit që duhen për të përgatitur këtë recetë janë 300 gram miell, 3 vezë, 2 lugë gjalp fshati, 1 lugë niseshte, 1 limon të vogël ose 1 lugë gjellë lëng limoni, 650 gram sheqer dhe 1 litër ujë që do ta përdorim gjysmën për sherbet dhe gjysmën për ta bërë brumin e tullumbave. Vazhdojmë nga puna. Puna e parë do të bëjmë shërbetin, sepse shërbeti do ftohet gjatë përgatitjes së brumit të tullumbave. Hedhim 500 ml shin e ujë që kemi për ta bërë shërbetin. Në momentin që do të valojë sheqeri dhe uji bashkë, në atë moment do ta hedhim edhe lëngun e limonit. Tani do vazhdojmë me përgatitjen e brumit të tullumave. Për përgatitjen e brumit, vendosim tenxherën në zjarr, hedhim ujë dhe ngrohim. Në momentin që të marrin val, do të bëjmë hedhjen e miellit edhe do ta trazojmë siç më shikoni mua. Ja pra dhe ujë po valon gati. Tani bën hedhjen e gjalpit edhe e shkrim. Tani është shkri gjalpi dhe do të bëjmë hedhjen e miellit avash avash. Duke hedhur, duke trazuar. Dhe njëkohësisht do t'ja ulim zjarrin, pra nuk do ta bëjmë në zjarr të shpejt, pra. Do t'ja ulim temperaturën. Edhe vazhdojmë e përzim avash avash. Pra në temperaturë të mesme. Edhe shërbeti po valon. Vëmë hedhjen e limonit. Edhe tani do ta stakojmë dhe është gati shërbeti për tullumat, por do ta ftohim. Në kohën që po bëjmë tullumat, shërbeti do të jetë i ftohtë. Në këtë moment është zirë fiks, pra. Të shohët edhe nga tenxhera edhe nga luga, pra. Nuk kemi pse ta lëmë në zjarr, sepse është zirë. Nuk do shumë kohë. Tani do ta heqim nga zjarri dhe do ta lëmë të ftohet. Tani brumi është ftohur. Do të hedhim vezët edhe niseshten. Pra në fillim do të hedhim niseshten. Dhe avash avash do ta hedhim edhe vezën. E bëm shërbetin dhe ftohem me kemi lënë. Brumi është i bërë për mrekulli. Tani do ta hedhim tek forma dhe t'ju japim forma dhe të hedhim tek vaj për të skuqur. Do të skuqim avash avash në temperaturë të mesme, sepse duhet të piqet brumi mrena. Vazhdojmë nga puna. E mbushim formën me brumin e tullumbit. Dhe bëjmë prerjen e brumit me gërshërë, jo me thikë, sepse thika ja prish format. Nuk do keni frikë, sepse brumi është i trash,
Dhe nuk bjen po se pritëm ne. Prandaj do të punoni me kujdes. Të dashur miqtë e mi, ja pra dhe të llumat po piqen për me kulli. Do të kemi durimin, sepse do të ham një ëmbëlsirë shumë të mirë. Ja pra, kemi rrotulluar dhe i kemi pjesë sikur petullat në 2 krop. Tani janë bërë dhe do t'i heqim avash avash. Nga vaj do t'i kullojmë kështu, siç më shikoni mua. Dhe do t'i hedhim direkt tek shërbeti. Do t'i lëmë për 2-3 minuta që ta thithim shërbetin mirë. Dhe në mrapa mund t'i servim të ftohtë ose në atë moment si të keni dëshirë. Kjo është receta që përgatitëm për sot, duke ju falenderuar shumë për njëkjen që më bët. Mos harroni të bëni subscribe të kanalin. Shihemi së shpejti në videon e radhës.